Tar jashta, jashtë oborrit tyne politik. E në fakt problemi është oborrit tyne. Problemi është mbrana tyre. Dhe këta në pafuqi për të ballafaqu me njerëz të tyre që kanë mbrenda, atëherë po zgjedhin që të sulmojnë mekanizma të tjerë institucional dhe shtetënor, duke mos e marr parasysh ndjeshmërinë që mund të ketë dhe pasojat që mund të kenë. Fymja, sulmi i institucioneve të pavarura shtetënore në Kosovë është sulm ndaj Kosovës, nuk është ndaj emrave të përveçëm. Mund të mos pëlqejë një prokuror, një gjykatës, një vendim të gjykatës kushtetuese, por të anatemohen, të sulmohen këto institucione është sulmi drejt për drejtë që i bëhet shtetit Kosovës. E pat juve si sulm kritikat, akuzat e kryeministrit Albin Kurti, Karshije Emisarit Llajçak në procesin e dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, për cilin tha se është ai i cili po mban anë për Serbinë. E tash kjo është çështje tjetër, kjo që del për te kontekstit të mbrëmshëm tonin. Do me thonë, nëse mbani men para pak kohësh, neve në akuzonte pse bashkëpunoni me emisarët amerikanë. Ma dje e reduktonte në emrat përveçëm, zoti Grenell ose zoti Escobar ose ma dje dhe në gjuhën fyse nda i sekretarit shtetit Blinkel, duke thonë që ai qasja ti është naive. E thoshte, Kosova është është evropiane dhe duhet Borrelli dhe Lejçaku të merret me këto. Dhe tashti po i thot që ata kanë marrë anën e Serbisë. Ndërkohë, kjo qasje e këti nga ka sjellë sot në ditën 84, ku kemi sankcione. Po nga këtash, po nga këto alianca, po nga këto shtete, të cilat kanë suportu, ose kanë bështet fuqishëm krimin e shtetë Kosovës. Që i bjen, kujt i shkon më shumë për shtati, prishja e aleancës Kosovë, botë përëndimore, dhe Serbisë. Nëse Serbia dëshiron që Kosova dhe bota e lirë, të mbo vendet demokratike, SBA dhe vendet e BE-s, ti prishin punët me Kosovën dhe ndërkohë kryeministri jon po e bën të njëjtën gjë. Mos ka hyrë tërësisht në agjendën e Serbisë dhe forcave armike të Kosovës. Si ka mundësi të ketë fajtor, të jetë fajtor Lejçaku, të jetë fajtor Borrelli, të jetë fajtor Grenelli, të jetë fajtor Ajt, të jetë fajtor ky. Jo, fajtori është ky. Strombollari i fajeve dhe veprimeve që fatkeqësisht rezultatet për janë veprime antikomtare janë të kryeministri, janë të ky personalitet, janë të logika e ti, të qasja e ti dhe të veprimet e ti fatkeqësisht. E që për fatkeq, pasoja do t'jetë mba për vendin. Dhe qarë po bën lidhja demokratike e Kosovës që Albin Kurti të mësjet më kryeministër, që fëse është i tilë, që fare juve po pasoni, se me politikin e ti, shteti Kosovës të të ketë pasoja. Tani LDK ja, fatkesisht e ka marrë një rezultat në zgjedhjet e 14 shkurtit, një rezultat të pameritum. Kam thonë gjithmonë dhe vazhdoj ta kemë atë bindje. Tash normalisht që ne jemi në fazën ku po rikuperohemi, kemi ndërtu tashmë edhe platformën e qartë se si do të qeverisim me Kosovën. Do me thonë, e keni pas punë me dhe programin me emrin rruga re, ka projekte konkrete zhvillimore në gjitha fushat. Ne përbëjmë punën tonë.